Nisim komunikimin së bashku, shojmë temën e ditës, më vonë mënyrën se si mund tjetë votuar në sondajsh pikë të vës, pëse dhe lënëshojmë në këto moment e sondajshin. Por e që duham të diskutojmë është në lidhje me një mega operacion policor, të koduar Tempulli 2 këtë herë, pëse ka pasur edhe Tempulli, dhe janë arrestuar shumë persona, i numri konsideruar shumë, pak të një shifur që i kemi fiksuar 273 persona në Tiran dhe në shumë qytete të tjera. Regjia propozon edhe pamje momente nga ndalimi dhe shoqërimi personave të arrestuar, kryesisht ata që shpërndajnë drogë lënë narkotike. Ka pasur edhe persona që në një farë mënyrë ishin të pashqetësuar për 20 vite që shpërndanin lënë narkotike apo dhe trafikonin dhe e ushtronin këtë veprimtari prej 20 vitesh, edhe ata janë arrestuar. Ka pasur situata ku çift bashkëshortësh banesën e tyre në katin e 4 të një pallati e shfrytëzonin për të shpërndar dhe për të shitur lëndë narkotike. Çfar ju thot e gjitha kjo? Ne ju pyesim, apo e lufton policia shpërndarjen, apo edhe trafikun e lëndëve narkotike, apo është thjesht të temi një pompozitet edhe në trafikun e lëndëve narkotike, nuk është kjo operacione, po nuk janë këta personat arrestuar shpërndarësit, le të temi e problematika me madhe dhe e vërtet. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Mirë jemi në përgjithësi, ju si jeni ende nga Shkodra? Faleminderit Zotit, mirë jeni. Së pari urime për fitoren në kup, mundot flamurtarin 4-0 edhe ju uroj sukses edhe ndaj Partizanit të dielën, ndaj Partizanit të dielën. Partizanit apo Partizanëve? Ekipi futbolli ka emrin Partizani, Futboll Klub Partizani, FK Partizani të dielën në kampionat. Të tjerat i bën ti interpretimet, unë nuk e di, unë them si e ka emrin ekipi futbollit. Ja, në ke ushtyr pak edhe ti vetë, më thonë drejtën. Po? Atëherë, po, në 5 fitore razi në po? Kampionat në Superligë, edhe kjo e gjashta. Edhe 6 vitore, dhe më thonë, 5 mesje, po marrë asë një gëllë. Po, e vërtet. Janë shifra 8-9 që të gjakë. Shumë i saktë, ja. Pa, si gjithmonë edhe si për gjithë shka jam shumë i saktë. Mirë, kjo hatë diskutim. Do e mundi Partizanin, me imbatut? Pa tjetër, pa tjetër. Ok. Më thuaj dhe që... Më kam thani herë, bide, gjithë dhe herën, mujtë Partizanin, dhe të marim e eksperiencë të vaznija. Më thoi, ke diçka për temën e ditës, si të zhdukur kjo mega operacion për goditje në shpërndarësve të lëndëve narkotike të tjera, po? Ka disa, ka një ditë të ditë, po aktin nështë të vazhdojnë, po. Të në ndëgju për të mega operacionin të unë e fosë në thonjë, za. A që këna mësua dhe shifre në tje përmanë, alë ti 273 të arrestu. Shëndet, që nge ftofur pak? Ja, mas nga qaj halin. Unë ftofim kur ju ma mërë një telefonin, të unë futat muziken në telefon, që ma mërë për këmë. Ja. Po, më thuaj, të lutim. Po, që të mund mërë, këtu, u dashke dhe një tanë Shqipnia në burg. 273 vetë të arrestu. Po, a di e gjanë, a janë majtë me paraburgjim të tanë ka persona? Jo, ka pasur, diku nga Elbastani ka pasur edhe përplasje mes, letemi, policisë, prokurorisë, e drejtorisë burgjeve që ku t'im banin paraburgjim e tjere tjere, disa në shvendosur në Berat. U bo të në Shqipinja për në 1 milion vetë këna me të tu. 273 vjetë më arrestu për një operacion plus. Sa persona tjerë, të shqe, nuk pa e majë më në cifrat, ti nga ka deklaru këj ministri ju i mramëshëm. Kuj vjenë puna më së nëllën, ti dalin për në marë dhe masë në arrestit, dhe që thohet që janë të proceduet, që të anlirohën në burë, për të janë për shifra kota më mundu, më në mushma në ne që ti në shka po bajnë. Dikur edhe i mushet në anja, përshamu të në e që... Mirë, shikor, a e që në pjesë e fundit, është kjo luft e vërtet ndaj shpërndarja se lëndëve narkotike, trafikut lëndëve narkotike, goditës grupeve kriminale,
Apo është me rezerva, si që ju e thoni, që nga shifrat e që nga gjithë shka? Si e gjukoni? Po, kam absolutisht rezerva dhe nuk i besoj të shifra, por ajo që është më rëndësishme, jo vetëm këtu, por gjithë kush, ma nash kja, si që e njëkësi, profilaksia, a kuptën, ma në problemi se si hina jo drogë këtu në Shqipni. Mirë. Se kur janë 270 sove, shpërdarë drogët, dhe me thonë shatia që hinë Shqipni është, Mirë, faleminderit. Faleminderit, përshëndes për telefonatën, juroj ditë mbarë, me një recim, me një tjetër opinion. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes, Sambi. Mirë mëngjes, ju dëgjoj. Ka pas 2 muaj. Pas 2 muaj, shë? Kam një... Pa, 2 muaj. U në një një që në fillin, pa filluati në fundin e gazetave, në një, edhe nuk më apet telefoni. Ju dëgjoj. Kam dëgjuar e sa telefonosë të tjerë që thotë mos i keni në listë. E o të e 100% që janë në listë. Janë me listë. Se po të i dëgjoj, po të ndihet një sondazh, Andi, po të ndihet një sondazh për telefonatat, më tepër 99.9% dalin vetëm të njëjtët persona. Të njëjtët persona. Edhe kozgjatja është shumë e madhe, mos, jo, shumë, jo, po, shumë, mos, Tu s'ka replikë, ka telefonatës të tema të alin që a ka, e të ambyllës, jo 5 minuta një telefonatës. Këndëryrja, vënër më tepër, se sekundat e telefonit, 10 sekundat janë në mbyllës. Unë ka për 200 tere dhe nuk ma apin. Vijoj t'ju dëgjoj, sepse ma lëmua menaxhimin edhe moderimin në sakt, sepse po të lësh dikë, shkon edhe 10 minuta, po të mos ndrysh fare. Po ju dëgjoj, ju kërkoj ndjes që jeni munduar për të kapur linjen. Po fikrin që atjet e kapur. E, edhe ju dëgjoj, mendimi juaj, më thuaj. Timo, si betë jetit, Andi. Më thuaj, të lutem, po ma lëmua moderimin. Të lutem. Zotri. A kej që tjetit për të sen, apo kej që tja, apo kej që tja. Po mirë, ma lëmua moderimin. Të lutem. Të lutem. Pa tjetër, që do marrësh edhe ti se kemi plot linjen që të marrin gjithë. Ma lëmua moderimin. Ju shprehni mendimin, shqetësimin e çfarë doni tjetër, ma thuaj. Moderimin ma lë mua. Se unë jam për këtë punë. Edhe ishte asgjë. Po ka në një për të shënuar, shënoj aty që alli ka dhe gjëja. Po tjetër që shënoi. Ka vetëm mendja Sali Berisha. A do më thuash mendimin tënd apo more vetëm për këtë? Ke asë njëri që thon ajo te Sali Berisha. Të lutem. Ore, a ke diçka më për të thënë? Sali Berisha është ky gjatë i thonë që kemi rënë krye. Nuk flasim pra te, por flasim vetëm për Sali Berishën. Iku Sali Berisha, ja do i brenda, çfarë do bëjta? Çfarë do përmendin me Sali Berisha këta? Gjithë mm-hmm. Ti betalë me të gjatë që bën gorrë një, s'ka lekat për me represionet. Nuk ka lekat me rrogat më. Që nuk thonë për to? Po, i ka vetëm edhe Sali Berisha. Ka vjedhë këte, ka vjedhë atë, kompleksi partizani. Ore, që se marrë dhe i diramën atje në spak? Që këtë firma të tëri ka qenë kretar bashkire, ka firmosa e përdojgjër për tëra. O, i ka bërë 99.000 të zeta e dirama. Jo Sali Berisha. Që a i ka qenë kretar bashkire. Mirë, ke diçka tjetër. Ke diçka tjetër. A ke diçka tjetër mos mbetet në rak se minutat ikën, se kur flet vetë kujton se kur nuk e harxhon kohën. Ja, ka të mund sa me diçka tjetër. Ha, ma thuaj. Ka me diçka tjetër që mos mbetet në rak. Ma thuaj. Në të tëra tema të një, të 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 tema jepet, një javë mba e tema e Sali Berishës. Që të mba një javë një tema e minatorve, statusit e minatorve. Se dhe një teme të baje 4-5 ditë, që të thonë, populli, të statusin e minatorit, që nuk për jetë. Okej, mirë, faleminderit. Që të thonë me liqë, statusin e minatorit e liqë. Faleminderit për telefonatën. Statusin e minatorit në një diskutuar edhe shumë i rëndësishme. Thjeshtë shpjegoj diçka, se unë jam shumë i hapur edhe shumë transparent. Ne tem dite, paka shumë vendosim zhvillimin kryesor të ditës fundit, Le themi, sot mund themi të ditës së djeshme, po të ditëve të fundit. Nuk kemi pasur temë vetëm Sali Berisha. Madje ka qenë një kohë gjatë që nuk ka qenë temë Sali Berisha. Kur shkoj në SPAK e diskutuam. Kemi pasur një stenari që ishte një stenari. Kemi këtë të shpërndarje së lëndëve narkotike. Kështu që temat janë tërësisht ndryshme. O ka këtu më shumë tema, o nuk ka, le themi, në asnjë vend tjetër. Përshëndetje. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes, Andi.
Të përshëndes edhe të dëgjoj shumë mirë. Ditën mbar uroj edhe unë. Dhe që këtëve ti përgjigje, do këtëve përgjigje. Sa ti i Berisha, do mërën me Elinin dhe me Edin. Okej, mirë. Mas tyre e kanë këta dyra dhe të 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 Më tuaj më këtë... Po, amano, ne flasim, o Andri, sa seriosisht i marim gjerat e kuptore, për anë talë me ne ata biznesmenet e politikës. Anë talë me ne, ku në bëgjojnë, di si talë me apo jo. Këta flasim e pasion, orë vla. Se cudisme, Andri, se cudisme me ne. Vore, në shio, njeri u mërësoj, dhe qak pune ka bërë, qa, se a i sa një, jo ka vjero, pa i ka vrarë, buri dhe, tjesht. Ka vraro, po s'ke drejtësi këtu, se t'kish drejtësi këtu, ata 24 orë nuk i mbushin tu në Shqipëri. Kishin iku, kishin shkutuar dhe nësit popull. Drejtësia është 8 viti, gjitha gjitha dhe tu në Shqipëri. Për temën e ditës, apo lufton, apo godet policia shpërndarjen, apo dhe trafiku në lëndve narkotike, të thot gjë ky mega operacion, gati 300 të arestuar. Po pra, në basë të media, s'kemi se po bëhet punë. Themi se po bëhet punë, dhe janë kapur disa gjera që nuk janë të vështira, janë kapur disa gjera e vështira. Faktikisht po punojnë për këtë problemë. Tha dikush aty që po vete gjithë popullin në burë. Po mirore, e di si është punani, do për 10 vjene t'i vjeri shpinat, jo më tepër, vetë t'i vjeri, të shikoj qa do bëj, qa do thot. Nuk punon policia do thot. E këpëdora për. Po të në burë do dhe, a i që vjetë, a i që vretë, a i që shandazon, a i që bërë, në burë dhe dhe në burë dhe, se janë nësuar që janë nësuar pa masë dhe bëjë gjithë shka, mirë se, repliki bërë pagat i zotëris nga Shkodra, po vllaznia flamurtarin ta mundi? Po nere flamurtarin ambi të fazë njërë, më dhëmë koka kure dhira ty, mos e dhirë më të kam të dhe njërë, mos e dhirë më bojë, po nere. Më përzimë të namërtar. I e ku më dhikë keqë për shokët e mi, Vasilin e Rapotaun e Kreshnikun të... Emrat më dhejnë. Faleminderit. Ali, ka nëfë si ditë njëra. Faleminderit, ditë mbarë, juroj për shëndetja, mund vjonit votoni dhe në sondaj pik të vë, pra operacioni apo mega operacioni Tempulli 2, apo godit apo lufton policia shpërndarësit, apo edhe trafikun e lëndve narkotike. Le temi, qëfar ju thot ky mega operacion, apo është le temi jo thjeshtë flusë kësa puni, po ndoshta le temi jo aqë sa që një farmë njërë është trumbetuar. Për shëndetje, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Qështja e kësaj temë, Andi, më të temi diçka shkurt, nuk e di. Po, shumë shkurt. Jo, një diçka tjetë shkurt, pas e aty e dalë. Keni kujdes, sepse juve keni një avantaj që mund të jeni njërës që mund të amenagjoj më mirë, që mund të drejtojnë edhe ato emisionet, këshu që edhe temat panaj, mirë njërës asi përgjejtës aty dhe bëj edhe menagjimin dhe temat, këshu që të bini rahatë. Ta mi dalim të qështë e policisë. Policia po vepronë, gjithan dhej, dhe në qovë se ke parasysh në Edi Rama aty në samitin e Spanjës, tha një gjë, qështë edhe vjedhja, tha, bilen që, ose mëna, tha, vjedhjet në bashkimin Europian, gjithmonë, nuk mund të flasi këshu, badjava, gjinjej, tha, janë më të ullëta në bashkimin Europian. Kurse në Angli, janë më të larta, sepse vjedhë shqiptarët. Pra në hajde gjej, tha, Edi Rama. Pra, a i në nivel në lartë të shqiptarët nuk janë hajduta, si që në djerin këta, me thëmë, neve këtu që bëjmë emisione. Por, tha, po, ka vjerë gjithën dhe, por, tha, në Angli është më kuhu me Shqiprinë. Dhe këshu që policia, gjithmonë, tani ka filluar të vëndosi, ka kapat o pikat kusho, unë kam qëtë dritu, institucioni, në të ko, po, vishën vërdala, tha, unë kisha tjetër dhe fikju nuk patë probleme me drogën aty, sepse është me kamera, ishte me gjitha, dhe ku kisha rraset tila që dhe në vindë dhe mund informacionë, një përja policia dhe policia, direkt, kjo është arsua që këtu ka, e si sta dhe ullësi mënja që ka nga kese, dhe ne po luftojmë ta, për të bërë të amnisti, në mënyrë që është ajo tjetër, jo bugim, si që e kam të tjerë, po jënë këto krimet, jo krimet, po të të leta, në mënyrë të, si thonë me,
kusht të tillë të punë detyruare, këto të tjera. Kështu që të lehtësohet një, lehtësohet vetë burgje, po lehtësohet edhe shteti, sepse ka kostot lartë të futesh mrena. Prandaj që edhe po veprojnë për këtë amnistin për të dënuarve. Faleminderit, Andi. Faleminderit, faleminderit për telefonatën. Mund vjoni të votoni edhe në sondazh.tv për temën e ditës. Mega operacioni Tempulli 2 pra po godet policia po lufton shpërndarësit dhe trafikues të lëndë narkotikimi, gjithë kjo ishte besim më shumë të fokusuar tek, le të themi, shpërndarësit edhe që tregtonin. Për shëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Policia ka filluar si në 94 tamen kur ishte i Tahiri që i shkatroi komplet bandat e drogës edhe krimet tëra dhe 94 Kur ishte ministri? Ai sa 2013. Nuk e di kur u vendosa ai që u bë shteti, u bë shtet, vuri emër shtet Shqipërisë, edhe ka një 3-4 muaj që ka ardhur këtu balla tashti edhe tashi prap ka filluar funksionon shtet tamam ligjor. Në Shqipëri nuk shpëton dot asnjë bandë për doj shteti. Dhe kjo është punë mirë, punë pastër që po bëhet, prapta që ka filluar shteti fuqishëm. E dyta, shteti duhet të fillojnë edhe nga lartë. Nga ata, biznesmen dhe mdhenjë që po dalin për ditë gjithmonë të ratu, tjetë një barabartë, popullin një. Më s'ket ndarje, kjo e që politikë dhe talën bëhen të cashë. Kande e themi që shteti po funksionon që këshyërë tani. Mirë, faleminderit. Mirë bakshë. Faleminderit për telefonatën, ju përshëndes, e që me në tjetër opinion. Mirë më njësi. Që gëzim dhe mija? Të lutëm, ule pak zërin e televizorit, mirë jam gëdhirë, shqyqyrë zotit, mirë jam gëdhirë, ju si jeni? Mija. Më bëtë qefi, më thuaj. Po që me thonë, më shpirë, që me thonë, që me thonë. Që të duash, më më thuaj? U lodhen e ti me këto, me këto. Jo, më nuk lodhen fare, unë. Nuk lodhen fare, kam energji. Po lodhesh ati për çdo ditë ati ti ngjesh ato të tia për gjithë popullin. Ore, po ka marruar më Shqipëria, marruar ka qenë gjithmonë. Ore, kanë me hongër kokën e një tjetrit ato sikur i ka hongër ai porja, se di po zotim pse lodhi. Gjithë kanë me uvrosë ai drita e popullit. Andjon, e drita e popullit kam i zhduk gjithë. Bashkë sikur ato komunizmi që ta është në 25 vjetë, edhe këto tjetë ka më ishdu gjithë, se a e drejta e poblit, a e dhe qarë mjerimi atë që t'ilon fëmijit në përbot këtë, e t'ilon pleshtë, rëzjarit ati, pa drita, pa ujë, pa lekë, pa kunisen. Ato rriti rrugat e veta ka 5 milion, ka 5 milion që janë me dokument, ma pa të 100 milion që janë pa këtë dokument. Ato kanë me hongë një në qetërin, po avash, popli po hekin, anëgjot. Se ato komunista që kanë tjenë, ato kanë luftue, e kanë farue një në të ilem për i qakmak, pa pule, pa dele, pa lope, pa tokë. Ato janë, edhe tokë ato një bamurën e janë të vashet gjithja shtetit. Unë se di pëse lodhen këtë popli njerë, o qoni e shkatrujnë i këtë zduhën këtë, a s'ka një i tjetës i zbrese për i, gjithë dore një apriqele, kanë zbritë kësortëja, për të, a i Makedonisë bandorheke me një, ki jo një nuk bandorheke, ta bojë rëmuj qëtë një 25 vetë që a i titri, andjon, i kërtë zduke ndreshtit, se dhe në faru në dalatë, nuk njën policia rrëse për qarkë, me bojë një gardë, me mesur o borrin, ose me bojë një qati, duhet një vitë, të kërku e lije, tani e kanë bo Albejnë, hatë petëm hatë dhe pinë që fejqinonë, asë një përgjigjë, asë një Jones nuk t'jopin. Mirë. Atë meri zotët, nuk e një që t'jopin. Faleminderit, ju kuptova shumë qartë. Faleminderit për telefonatën, shëndet ju rojë mirë pritur jeni në program, me si me në tjetër opinion, do shta besoj s'pari për temën e ditës, po gjithë cili për te i temës e ditës, se kemi absolutisht këtë liria për demokracinë program, që nëse nuk ka diçka për temën e ditës, mund të flasë për një tjetër çështje, apo edhe shqetësim. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mendimi juaj. Urime për emisionin. Faleminderit, ju dëgjoj. Mendimi im është
përshëndes, përshëndes para folqin, nuk i hek as i pi, as i presi. Mm-hmm. Po dhe unë këmja tre mujë që tentoj për të folë me televizionin ture dhe unë ndjek vazhdimisht. Faleminderit. Po nuk u marrit dot. Po ja, jeni në linjë. Kam pas dy pika të rëndësishme me të ndrejtën. Mi thuaj. Më kupton? Mi thuaj, mi thuaj. Së pari do të thosha e nuk e di që e përbën drejtësia, më bori dhe të. Mm-hmm. Mori atë vendimin, një vendim të drejt, dhe thuet akoma që nuk ka prova për ish presidentin. A nuk ka prova për ish presidentin dhe rrisë me dimin që populli i ka votu dhe këta persona kur shkojnë parlament, kanë shku për qahallet e poplit edhe jo për cyrë të valinat dhe taksat tona t'i blejnë prapë. Mm-hmm. Të shi që të kërkojnë ma kur të vinë zirë e të njerës? Qaj dhe i kërkojnë t'i poplit? Ma jep votën se do të cyrë të valinat? Apo do të cyrë karriken? Do të shkullë mikrofonin? Nuk e di që po bënë drejtësia. Dhe të tjetën që se do të trasin edhe tjerët, po? Kam pa një keqardhje të madhe në vetvetet personalisht dhe shumica e shqiptarëve kur të shkulli mikrofonin a i noga të ati komisionit, po, të saj zonjës. Po, në komisionin e medjes, po. Po, si mor dy burra tentojnë shkulli një mikrofon, një gruje, për që e shqie, për që e duhet me shkulli mikrofonin? Mikrofonin e kanë vendosë për të folë. Dhe për gjuhë shqiptarët, për t'i besu shqiptarët, edhe gjithë bota. Dhe me thonë se këtë njërës po punojnë për poblen. A i shkon atje dhe shkull. O e nuk du pra, ne jemi në pluralizm shqytën a e rritë të ditë. Unë duhet të rrasit, që ti të të atje shu? Kjo është e birë, nuk është e me lume. A i thonë, ti të bësh, o të vish më smeje se unë të bëj nome, po qaj botë shumër. Marë vendima do atje për më trinë vetëm i njërë dhe shpis, ish presidenti. A i tela të jenë flamore në lu flamore të jenë në palas. Që që është në këshu e borë dhe... Mirë, faleminderit. Ska prova, që ska prova, e po ku ju këta ka prova? Faleminderit, ju përshëndes për telefonatën që të kemë si të marrë mendimit dhe opinionit të tjera. Diçka do të them në pak sekonda, më letë themi si zhvillime të ditës sotme, sepse në këtë programin më gjithën e jemë televizion informativ, lajmi ka rëndësinë kryesore. Me që i përmëndë dhe për ishkuja ministrin, apo dhe për atë që ndodhë në kuvend, vlem për të theksuar se sot në orën 9, besoj do të shpallë apo do të jepet vendimi, sepse ishkuja ministri Berisha në përmjet avokatëve ka apeluar në gjykatën e posaçme të apelit për atë masën e sigurisë arrest në shtëpi, dhe kërkon, le themi, lirimin edhe nga kjo masë sigurie, të shojmë se çfarë do të vendosë gjykata, dhe në orën 10 seansa parlamentare që sërish të shojmë se çfarë do të ndodhë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje Andi. Përshëndetje, ditë të mbarë të uroj. Më thuaj, ke diçka për këtë operacionin, a mega operacionin? Kemi diçka për të thënë, po. Në radhë pa falenderoja para folsin, nuk i heqja si presi ati zotrisë, sepse drejtësi këtu nuk ka. Sa shumë dakord po bini me parafolset, më, nuk i hish një aspik as presje, u bërë i dyti me radhë. Në këtë që kaloj tani, sepse thajnë... Të kuptoj. Si ma s'ka prova për shani Berishën, të më ndokë në një në tjetër në... Ka vendi, tjetra, kisha një sugjerim në anajime për ju. Pa tjetër. Do bëni të mirë, me që jemi miqë të afër të misionin bashkë, nuk e më patur rastin e kafe, për inshallah do na bjerë. Po, besoj po. Edhe do të sugjeroja që do bëjmë një mirë në ditë, në tirejnë temë për Sali Berishën, ta bëjmë apo mos ta bëjmë ero, sepse të tëra ato gjera që ka bërë këtë mirat, që ka bërë këtë vendi, duhet të japim dhe në mendimin tonë që të japim një fletë lavdërimi, të se kohë, e të japim atin. Dakord, mirë, sot nuk di të ndjekë është ku vendin edhe qëfar pretë sot? Prapë kështu kaos apo kanë një ndryshim strategjie, si e shumë? Normale e shpresim asë një qëtë, presim atë që e pitu qdo ditë, sepse janë të njërës atë njërës të rrugacër që përgatitën të rjavën për një ditë, bëjnë në rëmujnë, kaosin, të thërën të avolinë, të karike dhe këta, nuk presim asë një qëtër. Okej. Ma thua e shkurtimisht, me që ke... Se për ke drogës, jo, Shqipëria lullëzon me drogë. Ka që nga 9 vjetë e tutu,
është mbjell më shumë drogë se sa janë për lotë kooperativës në atë kohë. Mm-hmm. Edhe vazhdojnë. Nisi sa i mirë ta iri, ja, për mendimi ti im kam thënë, pjatë më të mira e do t'i femë, dhe isat të mundëm, shpërtheu Lazaratin dhe njërën e tjetërën, dhe ku e një punë sa mi ta iri u akuzua vetë, më thënë që i për drogë edhe u dënua, okay. Ashtu si nga të fiturë. Edhe tani, dikush me dhe në shafë në këta, ta që përndajnë o andë, janë, janë pa që janë pa buko dhe kalamaj, ti majnë, ore kush, kush e provon, kush e paketon, nga vjen, kush e shkoka, janë lorë, miliardier, që ka të të Shqiprin, me makina luksje, me makina antitumje, një në tjetër, antitanki, e nuk është ai kalamaja që gjenjejnë ato ajton. Okay. Na putën dhep, i ka qërë atyje, edhe me burg, rifu karaja. Mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, të lutem të marrë një tjetër mendim, përshëndetje. Mirë më gjasi, përshëndetje. Revisioni. E ju dëgjoj me vëmendje. Ka një problem, dhe ka mundësi për desë? Pa tjetër, ju dëgjoj. Kam 3 muaj që kam bërë vendimin e gjykatës parë, të dytë, në apel ka fituar, e nuk më vjen përgjigje. Shkoj për ditë atje, nuk është bar, nuk është bar, nuk është bar. Si mund t'ja bëjmë këtë problem? Thuaj, po ata do ta zbardhin. Ne thjesht ju mirë bëtë që telefonuat e bëtë problemin publik, shqyrë se me të shkuptoj pas keni fituar gjyshin. Po, e kemë fitu të shkallët? Po, shumë mirë. Shkallë, po, me sigurim e shqyrë. Po, po, shumë mirë. Po, më shërlasin, ajo ka, vendime ka 15 ditë. Këta mu nuk e zbardh, nuk e zbardh, jo, sot e nese, ka 2 muaj, 3 muaj. Po, shumë. Se kuptoj. Si ta bëjmë të shqyrë? Ne i bëjmë sërish një thirje për zbardhur vendimin, se të thash, e mira është, e bët publik problemin. Shqyqyshë pas ka ngelur, se ne çfarë nuk kemi gjuar, shqyqyshë pas ka ngelur vetëm të kënë zbardhje vendimin. Por pa tjetër që jo gjykatët, jo dosje stok, jo tjere, ne i bëjmë thirje, bëjmë apel që të vjojnë me shpejtësi për të shqyrtuar qështjet, e për zbardhur vendimin në rastin të uaj. Shkodë pjesësh, shkodë pjesësh. Si da bëjmë, një gazetar, ka mundësi, një gazetar? Mirë, do të shohim edhe të opinion, po të thash në një farë mënyre me këtë çështje gjyqësore, shqyqyshë pas ka mbetur vetëm të zbardhja e vendimit, që edhe ai nuk duhet të vonohet, dhe keni shumë drejt. Do të shohim edhe si çështje, të përshëndes për telefonatën, po ka dhe stoku i dosjeve në gjykata është, le të jemi zakonisht i madh. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Edhe i bëjmë thirrje që besoj rasti kuptohet se nuk ka rëndësi më të bëhet me dije identiteti dhe emër mbi emër, po ta gjykatave që ndoshta media ne ndjekin shqetësimet i dëgjojnë, ti zbardhin vendimin zotërisë. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ore, e kish mira i zotëria që përdhenin e këtyre titujve. Mhm. Mbyllje të jetës ti politike së Aliut i takon një titull. E, për dhënien e titujve, ai që thatë propozojmë hero. Jo, pishtar, jo i demokratisë, po pishtar i poshtërsisë. Dhe kështu është në rregull, ai është histori me shqiptarët. Po? Kështu ka që kishe hajë. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë më ngjas. Nuk kemi më kohë, po mirë, pak sekonda, nuk kemi më kohë për momentin. Pak sekonda e shohim rezultatin e sondazhit, sepse kemi lançuar ka pak vota, po pak më parë e lançuam. Mega operacioni koduar për atë tempulli 2, apo i godet, apo i lufton policia, shpërndarësit, apo edhe trafikantët e lëndëve narkotike. Në 36 vota, gati 53% të rishë kanë votuar, thonë që po, rreth 28% thonë që jo, pra, mendojnë se nuk është le të themi thelbi trafikimit të lëndëve narkotike te ky operacion apo te shpërndarësit, edhe diçka mbi 19% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di. Vjen të votoni në sondazh.tv. Vjojmë në këto momente duke parë temën e ditës edhe mënyrën se si është votuar në sondazh.tv deri më tani. Mega operacioni policor i koduar tempulli 2 dhe ne ju pyesim si e mendoni, le të themi si e gjykoni gjithë këtë dhe apo lufton policia shpërndarësit, trafikantët e lëndëve narkotike, a është kjo mënyra e duhur dhe ju thot që le të themi ky mega operacion me më shumë se 270 persona të arrestuar dhe që ka goditur edhe shpërndarës të lëndëve narkotike, që gati mund të kishin edhe 20 vite që ushtronin këtë aktivitet. Apo ndoshta është tjetër gjë, tjetër nivel lufta ndaj lëndëve narkotike dhe jo thjesht tek shpërndarësit.
Në gati 100 vota deri në këto momente, 65.3% thonë që po, edhe në sajt të këtij megaoperacioni policia po e lufton shpërndarjen e lëndëve narkotike, 22.4% thonë që jo, nuk mendojnë se le të themi është kjo gjë e dur apo më kryesorja në luftën ndaj lëndëve narkotike. 12.2% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di. Përshëndetje, mirëmëngjes, jeci më njëherë me telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andi, mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje. Tani urime të bëj për kualifikimin në kup. Mirëmëngjes, po tani tash do të themi diçka. Po. Unë ty të thua ngjyqës në hap telefonin, Alla. Do më çosh në gjyq. Do më çosh në gjyq që stap telefonin. Po, po. Ku do i marrësh provat? Ku do i mbledhësh provat? Ja, po. Ë? Je ka u pa provë në hap telefonin. Mhm. Mirë, shiko. E bëjmë edhe një kështu, një seancë gjysore. E di që bën shaka, megjithatë atë regjis i mërzite që më the kështu. Urime për Teutën. Që u kualifikuan në kup. Tani më thuaj, ke diçka për temën e ditës apo çfarë do të prekësh? Jo, unë do të jap një përgjigje atit Shkodranit. Nuk kam gjojë, nuk kam të asë dhe asë dhe gjojë. Po thaj, diçka, njëri të i kapë, të i futë në burg, këta që merë me drogë, o, e mush i burgë më tëtë. O, bla, po të vi fëmija jo, ose fëmija ime, të shkoj ti drogë, atë e mu të më djegje, o, bla. Pa tjetër. Për ta pa e rapin drogën fëmijës tim, ose fëmijës tatë. Po, kjo operacion, kjo ishte ideja. Fillimisht ai tembulli një në Mosgaboj me shpërndarësit në afërsit shkollave e tjere tjere, tashmë me shpërndarësit në afërsit, nuk e ditë objekteve tjera, po të shpërndarës kështu kërësisht. Gjithani e ke, e kuptan. A do më dim një, tashi, se del në burgu, se del në burgu, kjo është qështje tjetër, kjo është diskutim tjetër. Pa ma, të një mund bjeka, pa se kam fëmijën tim, se unë shof fëmijën tim, tupi drogë. Në mërë që mund të shqipë të mikë troni, Allah. Të të fëmija im, të fëmija im. Edhe të fëmija tjetërit. Të kjo e një përshkëm përhikën, Allah, tupi ashash. Po andi, ti sa fëmi i kamë që jenë në mosha 13 vjeqë, 14 vjeqë, tupi ashash. Jo, prandaj le temi une për zgjodha për temë ditë, për diskutuar. Se okej, vërtet mund bëtë fjalë për shpërndarësit e drogës, jo të trafikantët e mdhenjët e tjerë, kështu është diskutimi, po sa i rëndësishëm është edhe ky operacion, apo goditë në vërtet trafikimi lëndë narkotike. Këto ishën disa pyetje që më lindën edhe prandaj le temi vendosa ishtë të diskutojnë. Kjo më shumë mirë bërë këtë gjohë që edhe ne të kuptojmë diska edhe policia, më dakord me tjetë kush dhe në pushtetë, mu nuk me interesan. Mu me interesan bëj punën e i tjetëre, dhe. Se është demokrat, se është socialist, mu nuk me interesan. Unë duhet bëj punën, dhe. Unë duhet tesi që fëmija ima, se fëmija tjetër, fëmija jatë, tesi të manë, dhe. Mos më shkoj mu të drogët, të alkoholit, të pisliku. Mu të shkoj fëmija në mësoj, të ku të shkoj shkot në mësoj, të mojë i diçka. Se u mush burgu, bëtë mushët me ta plera. Që e lëmën e njën. Mirë, faleminderit. Oke, faleminderit, e kalof shqit mirë. Faleminderit, shihe njëra të qështje në përsanës gjyësore. Se bëjshë ka, përshëndetje. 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 Përshëndetje, të lutëm zërin, se unë për drëgoj të dorën dhe veshi, po kjo është një për të kuptuar, zërin e televizorit, ullën i pak, komunikojnë vetëm në përmjet telefonit. Ba, sa për temë e ditës? Po, ju të gjoj. Danimi, sa për temë e ditës, danimi është shumë i vogël për ata që shpërndajnë drogë. Arsia pse, se ata fëmi që në moshë të vogël e fillojnë drogën, ata nuk bëhen as burr, as grua në i herë kur. Pranaj, ata që i mësojtë me drogë, ata që i shpërndajnë drogën, fëmive të për shkolla, në për Tiranë, në për gjithë Shqipërisë, dënimi do tjetë super i fortë. Me gjithë ata shtetje, dinë edhe që që bërë. Fëmija po u mësue me drogë, a i nuk bërë të njeri në njëherë kurë. Pra, ju të gjojë,
E dyta, jashtë temës kja. Ju dëgjoj. Nëse Spaku e letëson, nëse Spaku e letëson Salim Berishën edhe e heq nga arresti i shtëpisë, për neve nuk është drejtësi më në Shqipëri edhe në kod për këta njerëz këtu me nejtë në Shqipëri. Ai duhet futet në gjykatë. Më sakt gjykata, gjykata e posaçme apelit, jo Spaku. Spaku bën akuzën, edhe Spaku këtë masë ka caktuar. Gjykata e apelit. Gjykata sot do të vendosë. Drejtësia në Shqipëri. Po, po, drejtësia, patjetër, po gjykata, jo Spaku. Drejtësia në Shqipëri, nëse ja lecon masën atij burrit me zëllumet që i ka bon Shqipëri sa i njeri që e din edhe ti, e din edhe neve, e din edhe fëmija që janë 10 vjeç, çfarë ka bërë ai në këtë Shqipëri me ata oligarkët e vet? A më kupton? Atëherë këtu nuk duhet rri asnjë veç ta lëshojmë vendin e tij ku komplet. Ose kot kjo punë. Mirë. Faleminderit që më dëgjove. Faleminderit, ju përshëndes për telefonatën, po ndiqni dhe në fleshin informativ, po ata që ndoshta nuk po e shohin në këtë moment ekranin e Report Televizion, por po e dëgjojnë, ajo bëjmë dijes informacion që përcollëm edhe në flesh, në fleshin për informativ të orës 8, diku sot në orën 9, po sot njërë shtyrë vendimi, ose më sakt do t'jepet vendimi nga gjyqtarja Ilirjana Aldashi në apelin e posaçëm, ku Berisha kanë kemuar edhe kërkon heqjen e masës së sigurimit arrest në shtëpi. Edhe njëtë, siç kërkon edhe dhëndri i tij Amar Bërmaltezi, në gjykatën e lartë, këtë herë, le të themi se procese gjyqësore kanë vijuar në një farë mënyrë dhe secili më vete, megjithëse dy janë nën hetim për privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani dhe Amar Bërmaltezi kërkon në gjykatën e lartë heqjen e masës së sigurisë arrest në shtëpi. Mirë po sot Amar Bërmaltezi duhet parashitet dhe do të parashitet, pra siç bëri Berisha përpara dy ditësh në SPAK për të marrë në pyetje. Është edhe seanca parlamentare në orën 10 që të shohim ç'do të ndodhë këtë herë. Përshëndetje. Do ta falenderoj shumë me operacionin Tembuj 2 për punën e shkëlqyer që po bën. Në ardhja e Taunan Balës në kryet të Ministrisë Mbrëmshme, po bën mrekulli në Ministrinë Mbrëmshme. E falenderoj shumë për punën e shkëlqyer që po bën. Sa ka fushkruja. Sa ka ardhë ky person në kryet të Ministrisë, sikur dhe qyteti fushkrujës ka qëtësire vetë. Nuk ka ato mjetë që ka që leshin e për rruga, sa ndër i këtej, e ka vu qytetin në zap, i themin e me kuptim në mjetë fjallës. E palëndroj shumë për punën e mirë që përbën policia shtetit në këtë drejtim. Okay. Për shajnë për këtë politikës, po? Për i thajnë për të Salijut, o Sali, ka marë fund, epoka jotë o Sali, ka marë fund e Sali, sa bref këtë, hyba tje minare, këtë më këtë tjere, se nuk ta varë kush më, jo. Ne dum qëtësi, ne dum regull, ne dum ashtu. Ka kona ne du të mheqin këta, mheqin atë. Nuk ka përta heq kush, jo. Ti du të mbetës ju burkë, se gati është i se janari. Miru pafqim. Në gorë, së falemin dhe rrët për telefonatën. Miru më njës. Miru më njës. Miru më njës, urdhëroni. Uleni. Ju lutë më njës. Ule pak zërin e televizorit. Ullini pak zërin. Ale. Po, mirë mëngjes, ju dëgjoj. Kaj foli tjetër. Jo, ju po flisni zonjë. Mëngjes. Thuaj pak bashkëshortit, ju ullini zërin televizorit e flisni ju, me që ju jeni në linjë. E fika pare. Po jo, mos e fikë. Mos e fikë, po. Dhe që të flasit qikë për saliberisim. Më thuaj. Dhe që të krakit ti për Sali Berishën. Ju të gjoj. Po, kjo Shqipëria nuk pas ka pas drejtësi, as polis, as i gjohës pas ka pas. Që ka punuajmë këtë Shqipëri, e në ala, hod, jo, dhe e fuzim burë, jo dhe e mojmë në rest, jo këte e anej. Nuk e di, që se dëllirohet, aji, dhe dalë në aji, pri burgut, apo pri shpis, që në të digit, në të digit, në të spaku, në të digit, në argohen për aty, e në të marrë të shkoltarë që ato e qeverinë e policinë e delsinë. Saj nuk është për Shqipërinë, ma. Aj ka qenë qështë me ndërhojën, ka njëtë me ta në shpijë, në shpijë të kështë me ndërhojën, e në sot
se e përdra Shqipërin sa shumëtu, sigur i do që e di. Ka i shpoata unë. Faleminderit, ju përshëndes për telefonatën. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Ulini pak zërin e... Mirëmëngjes. Okej, nuk po them ullë zërin e televizorit se ju e dini skemën. Më thuaj. Po, mirëmëngjes për zëgje. Mirëmëngjes. Po që atë mëron, di pak zotën, po shmën të ri pa full, sepse nga të smojnë të gjona që po në gjojnë në për gazetën, në për televizionën, në për telefonuese, nga të smojnë në shmën të ri pa full, me gjitha ta, dhe i them dy fjallë adhonë si një stjerë, përsa e ta ka drejtësi, së në Shqipëri, drejtësi nuk ka shka për pashkur, sa të jetë kështë sistem në Shqipëri, sepse e kemi pa 33 viti që ka bon drejtësi në Shqipëri, drejtësi e ka denuat varfrit, ka denuat ashtë nuk janë zëtë me pagu energi elektrike, ka denuat ashtë nuk kanë pas mundësi me dhënë pare me nëzirë pensionit, ashtë sa si si kanë pas vitin e punë librezën, e me radhë, me radhë. Këtu të ashtë një gjohat e ke informacionet të uve, kur lëzoj informacionet ajo, gjyqtarja që ka gjykuë gërdesin, a hikë nga detyra, sepse nuk mund kajë... 21 janarin, një nga gjyqtarët e procesit gjyqësor të 21 janarit, është larguar përfundimisht nga drejtësia. Po, nuk ka është larguar pasurin. Nuk ka nevoj ma për me në drejtësi, se i ka mush tha, se ka i në punë betë, jo, po si ajo jo në gjithë gjyqtarë në Shqipëri, në gjithë prokurorët, në gjithë avoketën në Shqipëri, jo në si kur puna asaj. Ne se kur s'ka kalu mitingo këtë, ajo është sa për të agojnë, se mitingo më bëha këtë për të agojnë, sepse ka janë të gjithë një lardera, i kanë mush tha, se nuk ka nevoj, dhe ti ki të shkojnë ka donë, oho, jo në Terezia ta. Ta shi, këtu s'ka për të pasë drejtësi kur. Si ka për pas dhe rezi, ka të rëmuj që Salim Berisha, ka bo kja metin, dëkërt. E ka bon që ka bon, e di vesë që ka bon, ta dinë dhe gjikatë, ta të shqipëngon me taksa tona. Para ma, nuk ka bon, as Salim Berisha, as Endiram, as Nan, as kërkur që ka qenë të 33 vitë në Shqipërin për Shqipërin as për Shqiptarë, nuk ka punua. Ta kanë qenë të rëtharë Shqipërisët komit. Pra mësue, sepse, Salim Berisha, hajde, e paska privatizu kompleksin Partizani. E dhe, ja ka dhonë shqiptarve, e paska në morë shqiptarët, e morën, hajt, mirë bëllë. Po, ky, që privatizoj, atë ndërë këtë shëngjim, që ajse kjo e privatizoj, edhe për e bëllë kompë për emigrantit Afrikan. Po, të ashtë kjo... A merë në qabështu që atë që shka bëtë, a merë në qabështu që atë që shka bëtë, a ka qëllëria, ka shkoda, ka prekoria. Për t'i dhënë ka pak mendimit, të lutën, diçka për t'i dhënë ka pak mendimit, se përshkojmë diçka për t'i dhënë letë. Po, ujmë ka foli këta shumër, këta kanë qenë kundërshtarë, Shqipërisë të të dhëtë, këta kanë qenë të rëtarë të dhëtë, dhe kanë të rëtur Shqipërinë e neve, me një Shqipërinë, me një dhejnë, kanë të rëtur, hërshë ku jemë, ujmë ka thëmë Shqipë, për shkë e si lojnë dhejtë, në mund vera si lojnë dhejtë, unë këmë folë gjithë borë, për një sekundë, këmë folë gjithë borë për sajta ka qumë, sajta ka zonave në trekë, le që unë së të shërë, që ime që nuk i përvalojmë do të, jemi në piktalit, nuk më ka bërë që në duaj për pare, më ka bërë që më jetë mollin e e... Mose pjetë shmimet, mose pjetë shmimet. Kjo është vajtë me vajtë palme, vajtë i modifikum, është qumë që modifikum. Dakor, të lutëm. Jemi në kulëm të drejnit me këtë sisteme, me këtë drejnësi, kjo drejnësi, jështë drejnësi. E të farme, shumë ja ka lëshë sa ma mirë. Faleminderit ju përshëndes për telefonarën, gjithashtu dhe galoni mirë, jo, në njërë me ndojë se të shmimin e rritur të mërësisht. Ka pasur produkte që kanë kushtuar 7.000 lek të vjetra, edhe kanë shkuar dhe tek 12.000 lek të vjetra. Po, diçka me 50%, pra me gjysmën e shmimit është thuaj se është rritur çdo gjë. Edhe letemi për gjithë qytetarët e për gjithë të skrimit që ne bëjmë, sa mirë do t'ishte për shumë, si kur shmimet të iknin, të uleshin, të stabilizoheshin, e të ishin sërish si që ishin për para se të rriteshin. Absolutisht, besoj dhe të ishte
shumë pozitive në ekonominë familjare të gjithë secilit, sepse ka pasur produkte që kushtonte 7000 lekë të vjetra, e kanë shkuar 12. Tani imagjinoje që ne po e pagojmë me 12 etj. Etj. Dhe i të shkojë sërish 7 për shembull, që i jep një frymëmarrje gjithë secilit. Po sa mund ndodh kjo? Përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje zonj. Mirëmëngjes. Ju dëgjojmë me vëmendje. Me Andin po flas? Po, po, jeni në studio. Ja, po të përshëndes nga ekrani. Po, më thuaj. Sa për temën e ditës? Po. Po, të kuptoj. Sa për temën e ditës, falenderoj ta ulan ballën ministrin e brendshëm se ka vënë policinë të tërë në lëvizje, të tërë në punë. Kjo është policia që u vjet ndjekje atyre që shesin edhe e bëjnë me këto drograt, që farmakosin kalamajt e vegjel. Po? E falenderoj shumë, shumë. Tashi, kam një problem me djalin tim. Ju dëgjoj. Është e dyta herë që po telefonoj. Ju dëgjoj. Jemi dy pleqë. Jemi dy pleqë të moshuar, jemi nga Gramshi. Kam patur probleme me djalin. A i ka qenë përdorus i vetë vetës, jo për të shitur dhe për të prodhi në shitje si qari ven atë etiketën ati në ato letrat. E, kuptoj. Po deshët, bini një gazetari një këshu të marin të venat këtu në qoftë se djali im ka prodhuar apo ka shitur le narkotike. A i ka qenë po, i keqi vetë vetës. Unë e kuptoj, zonjë. Zonjë. Mua më kujtohet pak si histori. Po. Por t'ju bëj pyetje, një dy pyetje për ta kuptuar. Ka përfunduar në proces gjyqësor, është dhënë një vendim, ku ndodhet tani, më thuaj pak këto se më së shumti. Këto janë çështje tërësisht të drejtësisë, se sa mund të bëj diçka me të. Dhe... Po. Më thuaj, më thuaj. Më dëgjoj se ndoqja dhe ministrin e drejtësisë mbrem, po, ndoqja dhe ministrin po, e drejtësisë po. Për këtë amnistin, kë kapte amnistia, kë skapte. Djalin e kapën, po ata të jetojnë ata policat që kapën djalin tim, le të thonë me qare kapën, atë djalin tim. Në letra me qa është shkruar që kanë kapër? Për këtë gjë u thatë. Është shkruar prodhim dhe shitje narkotikës. Po, kjo është një, le të themi një akuzë. Edhe e futën brenda. Po. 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 Të gjithë më nga thoshin neve që djali jot nuk ka bërë asnjë vepër penale të rënd, do të nxjerrin, do të bëjnë, edhe kur vini... Ju thoni që ai e konsumonte vetë. Shuan në peqin, po e konsumonte vetë. Por nuk shiste e tjere tjere, okej. E shuan në peqin, po pastaj? Le të dalin, dakor, që i kam blerë atë drogën të djalin. Okej, e shuan në peqin, po më pas... Po, një policë. Më pas e nxora Andi që po them mos i kem ata kalamaj që kam këtu, kam marr kredi edhe ja çova aty se e benin gjyqin javë për javë, shty mora kredi që ja u dhash atyre gjykatëve prokurorëve të Elbasanit. E si, po mirë e nxora. Udhe rishfet. Po, qartë të bëmim, se ata thoshin djali jod nuk ka vepër penale të rend të mbajt në këtu në burg. U dhe rëshfetë në zorën, okej, realitetit shqiptarë. Po, ku është djali e në zore, ku është djali tani dhe zonjë, jo se ke bërë mirë që ke dhënë rëshfetë, po realitetit shqiptarë të mërshëm. E në zore, ku është djali tani dhe qëfar situatë ke momentalisht që ke endë shqetsim? Po. Ata e nxorën e lanë me kusht. E lanë me kusht, ja prejnë atë dënimin. Po, djali theu kemën, ju infektua kemën, se s'kisha lek të pagua një për vizitat, dhe e morën quna, kam dy quna në Greqi, e morën për vizitat. Tani, qëfar i kërkojnë prapë? A i duhet të këthejet apo qëfar? Kjo kushti, qëfar parashikonë? E lanë 3 vjetë me paracitje, me kusht. Po, dhe dërin paracitje, ose me kusht. Quni i ku e morën atër...
Dhe tani ka një kërkesë që e duan sërish brenda po çfarë? Të lutem, se jam në limite. Edi, ata ja e dënuan pa prezencën atij 3 muaj e 4 vjet nga që theu kushtin. Okej. Ai nga që theu kushtin dhe është larguar, i thoni ka thyer këmbën. Të kuptoj, të lutem me gjithë këtë histori, unë e mbaja mend pak nga regaluar, por ja e bët publike, e bët medie, edhe vlen për të theksuar, pra që do të shohim gjithë këtë situatë, por një çështje, një kalvar, pra i drejtësisë edhe një situatë. Jam i në limite, vjoni të votoni, një minutë kohë dua nga regjia, ju lutem, jemi në limite, vjoni të votoni në sondazh.tv, pra mega operacioni policor goduar tembulli 2, apo e lufton, apo e godet policia shpërndarjen mbi të gjitha, por dhe trafikimin e lëndëve narkotike, 140 vota tek 65-69% thonë që po. Mbritëm fund programit shtypi ditës dhe për mëngjesin e kësaj të njëjtë. Do të takohemi së bashku në orën 10 me hapësirën e fleshit informativ. Mirë, po mund të takohemi edhe më shpejt sepse 2-3 zhvillime të ditës së sot, me pritet që pas pak kanë mbritur dhe avokatët e ish kryeministrit Berisha, pritet që pas pak të shpallet vendimi nga gjykata, gjyqtari i apelit posaçëm Ilirina Uldashit, nëse do të pranojë apo jo kërkesën e Berishës për të hequr masën e sigurisë së arrest në shtëpi, pritet që pas pak, kështu që në momentin që të ketë një vendim, besoj do të rikthehemi në transmetim. Jam marrë për Maltezi, do të shmoj sot në SPAK, në orën 10 është edhe kuvendi. Kështu që vjoni me rezidile, por mund të takohemi edhe shumë shpejt së bashku. E rëndësishme është që qëndroni në Report Televizion.